Shumë në këtë legjislaturë, por megjithatë në demokraci është kështu, pushteti nuk është me tapi, është mirë që qytetarët e kanë të drejtën me reflektu shpeshherë, edhe është me ligj që dalin zgjedhjet, ndrrojnë pushtetet, edhe është mirë që ndrrohen pushtetet. Unë besoj që ndryshimet në demokraci vetëm që duhet ditë të shfrytëzojmë, sepse duhet me qenë të shëndosha dhe produktive. Kështu që nuk është fundi botës pse është ndrru qeveria në Kosovë, ose thjesht nuk është edhe fundi botës pse na kemi shku në opozitë. Ajo çka ne tash duhet ta fokusojmë energjinë tonë si institucione në rend të parë, pastaj që të mundojmë përmes institucioneve ta drejtojmë edhe frymën, ta bëjmë një frymë pak ma pozitive tek qytetarët e Republikës Kosovës, sepse thash edhe një herë, një opozitë që e kemi pas të kaluarën, e cila ka qenë shumë opozitë e rëndë, ka qenë një opozitë shumë frustruese, shumë negative dhe automatikisht kur je në opozitë e ki përkrahjen edhe të mediave dhe të opinionistëve dhe gjithë, dhe kurse ki mirë, dhe pastaj ka ndiku që në Kosovën tonë të vogël, të dashur, të re, të jetë një klimë jashtëzakonisht e tmerrshme, e rëndë dhe frustruese. Shpresoj shumë që qytetarët e Kosovës tani po ndihen më mirë dhe pres që me ardhë ditë mira për Kosovën. Po, sa mirë pe thu, po ndihen ma mirë me juve në opozita, çka? Jo, me qeverinë e re. Megjithatë, Me qeverinë e re që ata kanë kërku e kanë bërë ndryshime. Ditën e parë e pata dhe jo nervoze, unë menova që Kadriu po e vazhdon në frymën e asaj që tha atë natë, kogja nervoze kështu, mirë, gaz lotsjellës këso gjona s'keni gjuhë veç. Shanol këtu pak me... Bash kogja shumë s'keni lonë gjo pa thonë qa dita, dhe kështu që ishte populli, jo shumë, shumë ranë veç kështu, figurativisht. Nuk kemi thonë shumë veç që kemi përsërit, jetat. Ai, po, mi përsërit se ke. Gjatë tyre ditëve me secilin që jem taku në një mënyrë apo tjetrën e kanë shpreh këto që e shprehni jo, nuk është e paqëllimshme dhe pavedishme kjo. Dy alternativa kanë qenë atë ditë në tri, në vërtet. Tri alternativa kanë qenë në ditën e parë të konstituimit. E para, që ish dasht të ndodhte ashtu, ka qenë mirë se na ta kishim një program të qeverisë së re, sepse nga 6 tetori deri me 3 shkurt, domethënë dikun gati 4 muaj, 3 ditë pa u bë 4 muaj. Për 4 muaj ata u dasht na sjellin një program me cilin kanë me qeverisë, që ne pastaj energjinë tonë ta fokusojmë tek programi dhe të flasim për temat të cilat janë program. Atë nuk e kishim. Atëherë mbesin në dy alternative tjera. Ose t'i marrim paketat me vezë dhe gazin lotsjellës dhe ta sulmojmë pretendentin për kryeministër sa ishte. A keni mi marrë? Ose të nalemi dhe t'ja përkujtojmë rrugën ka ka ardhë ai në qeverisë dhe si ka ardhë. A keni me marrë? Ne e kemi vendos, Ne kemi vendos ma të letën, dhe më thonë, dhe kemi mendu që ti tregojmë disa gjana, ne kemi fol atë ditë, ose i kemi përmendur atë ditë, vetëm 20% ndoshta të bëmave të Zotit Kurti rrugëtimin e tij deri në qeverisje. Kështu që e kemi gjetë mënyrën më të mirë të mundshme. Gone shit, hajde shtriu. A ka për shumë pladite. Po, do lash plota. Po, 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 ku jemi ti? Ta shty në opozitës për srati të më folë. Po, pse? I razun kë këshpe. Gone, nuk e rëzuk tanë kokë shpinës, shumë gabe me ki. Ha, e ku më që dhe ja, ja, tash opozita me të tërë, me dhejtë dritën. Fatkeqësisht ndodhen reshjet e borës të ditë, edhe gjysma e Kosovës ka met në terr, nëse keni pa lajmet, dhe kjo nuk më pëlqej se ja fakturojshin pastaj qeverisë, është qeverisja e re dhe na metëm në terr. Dhe që qoja qeverisë. Ka dalë veç sot dy ditë ka jeta, me shpërthy mirë. Me beri qeter, po, me beri me bore, me shije, me kejtë mirë. A je mirë? A po lodhe? Gone, a di qa ku menue? Hajde. A ti menon fort. Qatë fort që janë gjitë Albinit që aty. Thash, po t'i shko një femën për aty në mja gjitë Kadris, a kish rej Kadria qikën. Jo. A? Jo. Se Albini u sill mira e pa? A di pse se kish rej? Se Kadriu dhe Albini të dytë janë shqiptarë, dhe unë mendoj që një... Vëlla, veç aty vëlla dojnë me hangën njëri tjetrin. Unë mendoj... Ja, va shqiptar hish, po doni me... A pa qysh pat me kashua e vesh, a? Kush? A, si ke pati lojme të lejë? Shma ma dorën si ambasadori Austrisë. Austriak, po. Një muj ditë i kish marrë më dhe Albini. A pa e mur, e mur, pa madin a lyti dorën. Fese, fese, fese. Albini ti ke lezet mira. Po, a da. Po, një qysh je? A je mirë? A po lolli? Ka fakt gjithë. Unë një e ram qatë një fotografit Naimit se kam inspirim Naimin. Po? Se kum pas në gjithë të kallëzoj. Po? Po, po, i kallës, e dërgone. A ke Ha, bre, që jeni badi në politik. Pa dalë gjatë fotografin dasha dush. Edhe ku pe di më tjenë, nashta... Shnet. Fol, fol. Që të vërteta, ato të vërteta. Me qeverisjen e re që shto e ki. Ajo është femën, jo me gone pa është femën. A di që femnat janë xheloze? Ku e din ti që se ka thirrë telefon gruja Hashës, me thonë, s'ki nevojë ti me burrin tam aty, hiqe. Hiqe fotografinë. A nashta, nashta tjetra me dalin me qironën tjetër, nashta ka marrë shpi ajo, e ka inspirim thashën. E ka marrë shpi. Ka je ka flet Po si dihet me jetë, unë e, unë politik nuk po ju dike. Unë, unë e di se kjo, kjo po bazohet, qëre, kjo ka përcjell programin e parazgjedhor. Pasha zotin e gone kofta. Që- Po i gone televizori që është. Unë tetë mëngjes lajmet e para që është. Tani më kthy që të, tani më ul që është, tani më ka këstin e televizor të thotë djali që të bash që të, që është ku përfundu më 12 natës. Pas këm ndonë sa më thangue, pa keni thënë, pa keni shaj, pa keni pështy. Ja. Nëse nuk keni shaj këtu, unë ndonën për Jo, veç kemi rikujtim. A ti, si gjithë, Ronaldo je, po të kallëzoj. Pasha zotin. Ah, je shumë janë gjithë ato, bravo ti. Je një farë thashë dhe me gjithë. Ma a di ngone çka gabove ti? Hajde. Do janë gjithë ato, e ka pas ai gjilponën. Ja therr pak. Ja, jam kujdes shumë që mos ndodh ajo. Jo, po, edhe ajo. Po, shënë gishtin ja shtine për fune, që gishti të më të therr. Po, që që mos të therr. Që që që. Veç gone, që ne çfarë po them. Nosh, le fitoj djali. Jo, Albinin bën me therr veç jo çatje. Që që ka pak. Unë jo, jo, unë jo, jo ti, jo. Albini vallai na em, tu ni çka dush na em, po ku dush na ka therr taume. Na ka therr, na ka ftu. Bile po t'kallzoj, o kon mirë me shti nxemet mrena se keni mu mërdhi. Ja ka, ja ka. Mërdhi, a? Gone po t'kallzoj, Absolutisht. Ty duhe shumë. Mo. Je një ndër emnat në Pasha. politikë ma të mirë e ma pasherr që shtojnë, ti e kije kur në jetën teme nuk kom pa që ke shonë hen aty. Se ja kam që regone. Pengojnë fëmija lajme tash. Ma shumë pengojnë bile që kohëve të funit, ma shumë i kanë ngu fëmija mi lajme se filma. Pa, Po e bajsh interesante Interesante gone. u bajke. Interesante bajke. Je i tha, i A ke tha, pas i tha. dram, a ke pas komedi, a ke pas aksion, krejt i kena pas. Niva to, me baciu që harabela këti sane. Hadi goni qysh i jalla hine. Nam, qysh edhe. Ke përnu e boll, pusho tash. Po, tash pusho, Ulesh, tash. ulesh, pusho. Jo, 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 s'ka. Qysh opozita me pushu? Ha? Jo, opozita me pushu veç porosit e thuj. Gaz lotsjellës mos na gjuni. Ja, me ngu mue, ajo ka gjuaj me vo, gone. Po, e? Ajo ka gju gone me vo? Na kena me gju me Jo, puna. jo me puna, ajo ka gju me vo, kallzëm gone. E ka gju qeverin, jo ne. Nëse jo, ne, jo. a ka gju qeverin me vo? Po, me vo, gaz lotsjellës. Jo me pula, Po. jo me pula, Po. me knejsi. Me knejsi, knejsi, po. Se knejsi kur të gjun, a i shkon që kështu. Edhe, a di se ajo forja vogël që na kon të doj që theshin, që gjithë na kanë shti me kajt babës, të një ka hise ora. Aj gone keshtë dhe ty që ashtu të kanë rajt. A që ashtu gone? Gone qysh i ge? Nam, qysh i Po i dolla, lot, po i pasha, ua që qa po ju thonë. Edhe ati qa po pëlqen qeveria re, se ka shumë femna ministre. Është e vërtet. Veç, lejtor ma të mirë se Gime nuk pesho? Jo, s'ka. A, Gime Veliu si Messi. Ajo A, është- si t'ja ka thua. Edhe Që çmimin- me tuj se s'ka kush, që me tuj, rap kimi ranin ma të mirë, ha? Edhe shtrajt u shit, dikën e kem. Taman si Messi u shit. Qa me nove si Messi, se tash për shka po di evan zgjedhje? Mbi 300.000 euro. Plus edhe porku për nreqet. Mbi 300.000 euro, nga kështu A, Kosovës. Semaforin e ka Pasha, zotin, ajmë semaforat hatri Prishtinës i këna gjitë. Pse? Se kur po vinë Prishtinalit po bëjnë ndeshje. Që? Po rroket. Pasha, zoti, po se na atje dina me vëzit, po të kallzoj drejt. Po, po, Na s'kem po. nevojë, na morën një vesh vet, se kerret e kuqe gjithmonë të na kanë përparësi të majt. Po. Kerret e bardha të djathtë, na s'kem nevojë për semafora. Që- Po çohesh që- vjet me Prishtina, ke bën ndeshje. Doni që shije se s'ta rame, që shini, Na. kena më knaq tash, të na e kena, kena me mor kadrin, ty, kena me dol, me të knaq. Po të knaq. Edhe kena me shku në duplex që quhen za, Po po tani po, që të fik, të fik, bile me bile. Po no, se thujnë, thujnë mihri, a ke po kur të në shpinë e mirë, e bën edhe kerrin, da pare rezervën bank, Ha? dy herë në deti, Që, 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 mashallah, që, që? po, mashallah nona mirë, Vallahi ka pak, ka pak dy të zot, faleminderit për E këtë çka nona mirë, Se ku, ta çka që- preke? A? Ku? Po nona gjithmonë mirë për tu, se A, kështu. po? A, Çka ta çon zoti, çka të çon Me dorë zoti? zemër. Që zoti një të keqe, që me thonë, s'ma ke ditë për faleminderit. E, Edhe ja këta, ditë, edhe pastaj. këta, që sa vjet. Ka. Nalte, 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 hajde gone, se dhe Barcelona të ro. Po. Kisha me.